Përshëndetje të dashur mes emisionit Privé, sa shpejt për vjen e shtunja dhe ja ku pëta komi sërish bashk, unë e këto e ju atje. Ju e di që jeni mirë edhe unë jam shumë mirë kur Kosova është mirë. Qëfar të gjëze e bukur? Jemi këtu sonte për t'indar materialet të cilat i kemi përgaditur për ju sonte, ata të cilat ju me zipris në tishini dhe ata të cilat ju jadurani. Ndërka që materiali parë për mbrojmë në sonte është shumë ekskluziv. Ka një kohë shumë të gjatë që i ka munguar skenës muzikore. Kishte momentet e ti kur bëri revolucion në muzikën shqiptare. Ajo me Armendja se për këllë kam fjallat. Vjen sonte në Privé, Armend Recepagjiçi, për të na shpalosur shumë detaje sa i përket jetës profesionale, gjithashtu edhe asaj personale. Çfarë mendimi ka ai sot për estradën? Çka do kishte ndryshuar? Dhe çka mendon për këngën magjike dhe performanca që pëndodhin aty? Për detaje më të vëllësishme, e ndjekim bashkë materialin nga Artan Telako. Dekada në skenën muzikore shqiptare e ka marrë shumë epitete gjatë këtyre viteve. Ikon i pazaventueshëm e mbi të gjitha unik. Unik në të krijuar, unik në të kënduar dhe unik në paraqitje. Por u bën shumë vite që Armend Recepagjiçin nuk e shohim në intervista e prurje muzikore për vete. Gjatë kësaj kohe, artisti ka krijuar për emra të tjerë të njohur. Nuk është që s'kam punuar tërkohon, kam qenë aktiv, si është një ngopje me media, si është presu në rastin kur dalë. Artisti unik, kantautori me personalitetin e spikatur dhe të veçantë, Armend Recepagjiçi. Rikthimi në ekran e bëri përmes festivalit Kënga Magjike, në edicionin 20 si antar i kategorisë New Artist. E për këtë pjesëmarrje, Armend Recepagjiçi t'u desh 24 orë kohë për të menduar. Unë kom pranu me marrë pjesë si antar jurist në Këngën Magjike në një mënyrë shumë spontane, ishte ditë lindja ime, më merë në telefon Ardit Gjebrea, drejtori festivalit edhe shoki mirë i imi dhe më tregon se si ka antar tjerë të jurist edhe e kishte problem për antarin e 5 të jurist, se kërkon të dikë me disa kushtimisht kvalitetet nëse stinglon jo modeste, që do ishte i rëndësishëm në atë juri. Edhe më thotë se si të gjithë organizatorët e klanit, njerëzit pranë ti, e përmendin emrin tim, dhe i thomë pse nuk e thret, e ke edhe shoka, i thotë e kam ftuar, po nuk vjen, nuk vjen. Edhe më duka që simpatik në atë moment kur tha ishte i sigur që nuk do vi, sa që thash dë gjëndu është edhe vi. Më leni 24 orë që të mendohem, ti regulloj ca obligimit mija, a i dhe nuk besonte, tha është e mundën që pranohë, thash po, edhe po më duke që s'kom gabu, po ndihem shumë mirë. Mirë po tani, kur para vetës ka një skenë të mbushur me këngëtar, nostalgjia bën të vetën. Për me sa duket, akoma artisti nuk e ka marrë malli për të ngjitur si këngëtar. Nuk kam kap, është që ditë shme kjo punë të këne këngëtar, muzikantët, sepse në njëra që më ngopesh nga jo skenë, sa që nuk dëshiron fare të dalësh. Unë jam në një anë tip shumë i që ditë shme, me shpresoj që jam kreativ, e kam në vetë atë dashurin ndaj skenës edhe performancës edhe interpretimit, këndimit, po nga në tjetër kam edhe fazat gjata në cilat kam ngopje, super ngopje që nuk dua fare të dalë në skenë. Unë kënaqem edhe shijoj artin e tyre. Pavarësisht pauzës dhe produksionet të reja muzikore, publiku vazhdon të dëgjoj shumë këngë të kënduara nga ai. Por disa prej tyre edhe mund të përmenden si himnet e karrierës së Armend Recepagjiçit. Unë e dua në një mënyrë të qytetshme këngën time edhe një herë. Edhe dua një këngë shumë të më hershme Harova. Këngë që s'kam pas kur videoklipe, shumica njerëzve i din, janë këngë shumë emotive, shumë të ndjeshme, që i dua shumë edhe e di që i kam bërë me shumë peripeci, po ajo nuk ka rëndësi, ka rëndësi që këngët kanë rezistuar kohës. Kurse të e përket këngëtarëve tjerë, kam diapazon shumë të matë këngëve, natyrisht bileta e tunës gjithmonë mbet një pike ime e ndritshme si e quaj unë, pas e kënga tjetër e tunës i Nati, Shko pas tropasaj, Rona një shliu, e shumë këngë tjera. Me kilometra, e kilometra, autostrada vetë mija.
Edhe pse vite më parë interneti nuk ka qenë shumë i zhvilluar, performancat e Armandit kanë qenë në nivelin botror, njëjë sikur ato që i shohim sot nga yjet ndërkombëtar. Faleminderit për komplimentin edhe për pyetjen. Ka qenë shumë vështirë, është pa besueshëm më lehtë edhe më shumë ka mundësi njeriu të inspirohet dhe të jetë më kreativ në ditën e sotit, kur vërtet me një klik mund të jesh në kontakt me botën. Kem qenë shumë të handikepuar edhe prej shumë pak gjërave që kemi mund me i përcjell në cilën do mënyrë për me të revistave, spektakleve botërore, e mundu të ndjerim diçka dhe të krijojmë diçka. Tani, kur i shikojmë mrapat, të thash më herë që nuk e dua fort të kaluarëm, po duhet të përgjigjem. Tani, kur kthehem mrapa, më duket se ka qenë shumë mirë që kam qenë shumë i vetëdijshëm, as ku po jetoj, as si po jetoj, as me kë po jetoj, po pak izoluar edhe i mbyllur me bashortën time në një botë tonë të voglën dhe falë asaj edhe kam pasur një farë guximi të artistit. Nuk e di tani a do kisha guxim, ma mermenja që po, por është më mirë kur nuk je i vetëdijshëm sa je ndryshe nga të tjerët. Dhe është shumë mirë kur nuk kalkulon edhe nuk manipulon me atë kjo do ju pëlqej, kjo s'do ju pëlqej, unë e kam bërë me zemër të hapur, atë që e kam ndjerë e kam bërë. Edhe ajo që ka ndoshta më së shumti më pengon tek artistët e sotëm, të diell më shmendja, unë jam me grip, po në rregull. Ajo që ka më së shumti më pengon është që kalkulimi i tepruar. Të tilla paraqitje nga Armandi nuk kemi parë që disa vite, por a ka menduar të bëjnë ndonjë koncert, recital për të shënuar rikthimin e tij? Madje edhe më ftuan nga disa përfaqësues të ministrisë son për koncert dhe unë natyrisht në stilin tim pa tjetër edhe asë që u lajmërova, asë që u interesova. Unë ndonjëherë ndihem që jam shumë egoist edhe shumë jo falënderues ndaj dashurisë shumë njerëzve që kanë ndaj muzikës sime. Edhe mendoj se tani më në fund e kam kuptuar që kjo nuk është korrekte, edhe që edhe nëse nuk dua vet, jam i detyruar të, plus që kam bërë premtimin publik para 2 vitesh për këngë të reja, që jam i detyruar të dalë përsëri me këngë të reja, me pjesë koncert recital. Koncertet recitale tani janë shumë në modë, por unë ndoshta kam ndonjë vizion tjetër, jo koncert recital. Më ndi pak keq se më ka ndodhë që më dalojnë, sa herë dalë rrugës, po më dalojnë njerëz dhe po kërkojnë këngë të reja, po kërkojnë koncerte. Ka pëlqyer një grafit në cilën më shpallën gati të zhdukur. Ka ekzistuar edhe në Facebook një farë kërkese për koncert. Edhe tash kur pi flas këto fjalë, më krit kjo, po më duket jo modeste. A unë, nëse ndonjë cilësi dëshiroj që ta kem dhe ta promovoj në publik, është një farë normaliteti. Pra, për hir të shumë njerëzve që kërkojnë gjëra të reja, patjetër që ato do të pasojnë. Projekte të reja ka premtuar që disa kohë, mirë po të rezervuar e mban informacion nëse do të jetë një këngë e cila do të publikohet si single apo pjesë e ndonjë albumi. Për post muzikës, shpesh herë është përmendur që Armeni Gjipagici në ekran do të kthehet edhe përmes i programit televiziv, por që detaje mbi të nuk ka pasur shumë asnjëherë. Unë jam profesionist në këtë punë, edhe unë tërë jetën ja kam dedikuar kësaj punë. Këtë e kam pasion, këtë e kam jetë, s'kam asgjë tjetër. Edhe unë kam shumë ide për programe televizive, por mendoj që nuk është ndonjë mungesë e madhe programeve televizive, po ka mjaft programe të ndryshme si në Kosovë, si në Shqipëri, kështu që edhe pa programin tim nuk ka asnjë problem. Përndryshe në çdo variant, atëherë kur plotëson gjitha kushtet për një program cilësor, natyrisht që jam i gatshëm. Kur them të plotëson gjitha kushtet edhe kriteret për një program cilësor, këtu është problemi. Mendoj që sot ma jemi ngopur nga improvizimet, edhe për një standard televiziv të cilin atë shumë të gjithë e duam edhe për cilin atë shumë buajmë kër e shojmë për te i kufive, faktikisht në Shqipëri, mendoj që nevojitën disa parakushte. Në momentin që ato parakushte egzistojnë, tash mos më thuaj që e keni studion shumë të bukur me Klan, se di që e keni shumë të bukur, natyrisht që jam i gatshëm për program 3. Po ndoshta edhe programi i ri televiziv dhe tjetë në atë vazhdimësin e comeback-ut tim, ndoshta. Në një intervjist ku flitet e ardhmja, e tashmja dhe e kaluara, nuk mund të mungoj pyetja për nisjen nga pika zero e karierës. E nëse do të mund të bënte një gjë të tillë, do të ndryshon të diçka. Që ndoshta një ose dy këngë
është dashur t'i ruaj për vete. Po s'ka gjë, kështu e kanë gjetë fatin, kështu ka qenë shkruar, edhe s'pendohem as për atë. Për ndryshe nuk kam pendime, mendoj se nuk mund ta kontrollosh karrierën tënde në atë mënyrë. Si e paramendojmë ne Hollywoodin që aktori zgjedh në cilin film ku do të paraqitet, ndryshe shkojnë punë këtu te ne. Thjesht disa gjëra janë të parashikuara më herët. Unë them shpesh, ne bëjmë plane, Zoti qesh. Mirë jam, po jetohet. Ky ishte Armel Gjepagici në një intervist ekskluzive pas shumë viteve për t'u dhënë përgjigje shumë pikpyetjeve që gjenerata me ratë i kanë pritur. Teksa tani në ambetet të presin publikimin e projekteve të reja për të shijuar sërish zërin e një prej ikonave të diskografisë shqiptare.